Cop, cop. Po shka, cop, cop. Më kapshin tjerë të ndeshin për 2 muaj. Hmm? Shtë i ndaj e menjen. Kot, thash, në nxerë për pëtë vetës. E the kot? Në nxerë për vetës. Në nxerë për vetës. Kaj, që të qo që s'ken shumë punë, që ti që kime më ngush shumë, edhe jam i lumë të që këmë të kunë i femën së ti. Po si e thua të fjallë me nxerë një femën për vetës? S'ke mënyrë tjetër për të nxerë për vetës, veç jo e ke ngjysh shumë njetë, jo të kapin e të lejnë për 2 muaj, se kuptaj. Edhe këtë pa ditë as i gjatë, ja, kuptaj me ditë hajtë. Thotë, si, nga i nxore, nga i pole, po. Si të erdhe. Veç të erdhe në kokë. Okej. Okay. Kam qenë keq për i të orën, më vashë. O dojda sot dhe ma fanë të një të. Jo më të zelë në burë, zelë, jo, ka ku zelë. Ka ku zelë, a ka thonë juve, u kryu, i besoj juve. Emri parë është Bardi! Jo, më i besoj juve të ne, që i besoj juve të ne. O jo, të do me mlonë kujtim të qka. Si? Do të me mlonë kujtim të qka të kom prejteje, të mo përësysh qka. Qa po të barë dhe që që unë t'i kësatë të kullat? Jo, jo, është një kujtim dhe qka, kujtim të thonë. Deri para një ore isha femër shumë e poshtër. Ta shi donë kujtim, unë se marrë vesh këtë njëri. Ta shi ndaje femër shumë e poshtër. Dhe me thonë, së dhe me më donë kujtim nëjse, në? Ta shi donë kujtim, Albion, si duhet vetë prajnë këtë moment? Seriozisht? Ajo jo, nuk e ki pa tjetër. Pa tjetër, nuk kam asgjën këtë jetën. Unë nuk ta kërkova në sen. Po ti duhet të dish që juve, pa tjetër, në këtë jetë nuk ka asgjë. Qka pa tjetër? Du edhe i bëj. Se me pa tjetër, nuk kam asgjë. Jo, nuk thash pa tjetër në mëllon një shka, thash që se kini të i tenë mirë, okej, në qëmë se s'ki. Po pra se the nuk po të thëmë pa tjetër, këtë që pa tjetër e di unë që s'ashtë. Okej, dhe në unë, do më mëllon e sa në në stanë, së shpër të Po të ndaj e menjen, e jam gotë e mirë, a jam gotë që më kapin 2 muaj e mlejnë. Shumë the, po pëse ma thesh parë? Po thash, pse? Për nervozës. Për nervozës? Qëfar nervozë? Të djedhun pakten, që jam. Djedhun shumë mirë. Edhe e kisha në gjysh shumë herë njëtë, me kë për shumë bërë. Edhe më the me cilin, se ti dike shumë për mu. Më di sënë. Hmm? Më di sënë. Po, pse i fletë kur zdenë sen? Po, ti pse fletë kur zdenë? Që 2 vjetë anë e këni. 2 vjetë në këthën vete. Po, anë pëse të këmë thonën, që do me thonë pëse të këmë thonën? A, do me thonë, në pas ka rejtë. Unë flasë më bas fjallëve tua. Ti kur mi thu mua e kënë gjysh shumë herë njëtë edhe unë do të përgjigjëm ty. Për nervozës, me ta caru pa. Me ma caru e kënë gjysh shumë herë njëtë? Po. Dhe është ofendim, nuk është ta carim. Ok, kërkova falje. Aha. Një se më kërkove ti, po ti është kërkova falje dhe pa që gabova s'ke e drejtë me tonë, ashtu si. Se? Hmm? A disa herë më ke kërku falje, që kur i fut? Me di. Edhe? Shumë herë më ke falje, shumë herë jo. Edhe? Edhe që? Do të thënë, s'ka problem, ti ofendo se ju i ma falja. Po si, së që kur je fut që 2 muaj, veç falje ki kërku kryt dhe dheq. Ti së më ki ofendu më ju? Kur më ki ofendu ti pa. Gjithë mund të kam thënë. Mos më prek së të prek. Më prek, jam shumë më e keqë saj që më prek. Si që ke vënërin në qafë si bi kërkuj. Po më prekët, bëj rumë. E se s'ka për të ofendoj, bës, i rahat s'tash. Si? E në esër t'i rahat. Jo, më mund të më ofendoj, e ka rrugën e hapur gjithë kosh. Jo, vesh do t'mi prit edhe fjallët e mija. Po jo, më rësë t'ash kur gjonë. Kur t'a bëj vetën dikosh, prit edhe të t'kthe e tjetre. T'ash kur gjonë, më t'ash t'ash i rahat. Kështu që... E ke nisti? Ta vazhdova unë, ta majta zhagun. Në në regull. Jemi shumë regull. Për më ndirë qëmë. Po që apë njërë? Jo. Jo. Në barë.